Adhurimet të cilat na i ka bërë detyrim Allahu Xhenxhanu kanë funksionin e përmirësimit të moralit të besimtarit dhe si rrjedhoi edhe të sjelljeve të tij. Për namazin, që është adhurimi kryesor, Allahu Xhenxhanu na thot kështu: Vërtet që namazi të ruan nga shturja dhe nga çdo vepër e shëmtuar. Pra, nëse dikush nuk përmirëson sjelljen e tij, kjo do të thotë se edhe namazi i tij nuk është në rregull. Kështu është edhe me adhurimet e tjera. Allahu Xhenxhanu i urdhëron besimtarët që të përmirësohen dhe të jenë më të devotshëm kur i kryejnë ato adhurime. Profeti Alayhis salam një herë i pyeti shokët e tij: "A e dini kush është i falimentuari?" Ata thanë: "I falimentuari te ne është ai që nuk ka as pasuri, as para." Profeti Alayhis salam vazhdoi me këshillën: "I falimentuar nga ndjekësit e mi është dikush që vjen në ditën e gjykimit me shumë namazet e falura, me shumë ditë të agjëruara dhe me shumë lëmosh të dhënë. Por ai padrejtësisht ka ofenduar dikë, ka shpifur për dikë, ka marrë pasurinë që nuk i takon, ka goditur apo vrarë dikë. Të gjithë këtyre që i ka bërë këto padrejtësi i jepen nga adhurimet e tij. E nëse mbarojnë ato adhurime pa i shlyer këto haqe, merren nga gjunahet e tyre dhe u ngarkohen këtij personi. E kështu ky person hidhet në zjarrin e xhehenemit i falimentuar në botën tjetër. Në një hadith tjetër, profeti Alayhis salam na paralajmëron kështu: Aq hollësisht do të vijë drejtësi mes hakut të njerëzve ditën e gjykimit, sa Allahu Xhenxhanu do të vendosë drejtësi edhe mes kafshëve. Edhe dashi pa brir do të marrë të drejtën e tij nga dashi me brir që e ka goditur atë. Allahu Xhenxhanu në Kur'anin famullart thotë: "Dhe në ditën e Kiametit ne do të vendosim peshorët e sakta, precize, e askush nuk do të pësoj asnjë padrejtësi. Ne do të sjellim për gjykim çdo vepër, qoftë ajo edhe sa pesha e një kokre sinapi. Ne mjaftojmë për të marrë në llogari."